Donaldi ka pasur një bum të tmerrshëm, të frikshëm dhe ka qenë një zhurmë shumë e madhe dhe Donaldi që është pak larg nga këto zhurma, Donaldi ne ndoqën më shumë zhurmat. Romeo që është më i futur afër zhurmave, Romeo domethënë e pati impaktin më ndryshe sepse njerëzit nga që pan Donaldi dhe menduan se binjaku i vet do ishte një qëse Donaldi, ndërkohë që pavarësisht se ata janë binjak, po kanë edhe tipa të ndryshëm, kupton? Donaldi është shumë i qetë, është shumë nuk është impulsiv, është më i dashur, më popullor, kurse Romeo është më impulsiv, është më gjatë nxehtë, kupton, edhe kanë dy role shumë të ndryshme nga njëri tjetri. Ata kanë edhe vllajën e tyre Mario, ne kupton që s'ka lidhje fare me ata të dy, është komplet natyrë më i qetë, kupton? Por që Donaldi ka pasur zhurmë më të madhe në impakt me njerëz që dolin nga Bigu. Por si anë artistike dhe si anë aktrimi apo humoristi apo anë artistike, Romeo e ka karrierën pak më të gjatë se Donaldi.